E, edhe kur shkon Nipko me ma numër në ri, ju thu që on t'kun që. Sa dhe që e mu është telefonin zamër në binë mu, kështë që kur shkon Nipko, ju thu që on t'kun që. E merë numërin, edhe ju thu që Nora t'ka që. E merë numërin e ri, edhe ju kalëtën që on t'kun që. Agonin ka që. Mu më që e agoni, e unë po ju që i kredë ve jume. Po ju mos harroni me kalëzu kush ju ka që Nipko, okej? Okay? Edhe i thu ne, i ka që. Profesori! Që edhe ti të afërmi ta po shëqëri në IPK dhe sa do që ata shpenzojnë, ju i pranoni në logarinë tuaj. IPK, falshlir.